Pas rikonstruimit të ministrave, partnerët e koalicionit pritet që negociatat i fillojnë për ndryshime në eshalonin e 2 dhe të 3. Nga qeveria thonë se bisedimet do të vazhdojnë më një herë pas votimit të kabinetit të ri qeveritar. Nga BD konfirmojnë se me LSDM-n janë zhvilluar negociata për ndrimin e drejtorive, por nuk potencojnë institucione konkrete. Në kuadër të këmbimeve, mësohet që BD ka hequr dorë nga MEPSO dhe ELEM, ndërsa në lojë mbeten këmbimi i byrës për furnizime publike, drejtoria rrugët e Maqedonisë dhe hekurudhat e Maqedonisë. Jo zyrtarisht BDI kërkon agjencin për inovacione dhe inspektoriatin e tregut. RDK-jeve Selme Metit mbetet në qëndrimin që Kryeministri Zaev të tërheq propozimin për marjen e dikasterit të pushtetit lokal. Nga kjo parti bëjnë të ditur se të mërkurën do të dalin me qëndrim konkret, kur edhe pritet në seancë plenare të votohet kabineti qeveritar. Opozita shqiptare nga ana tjetër dyshon në potencialin e emrave të propozuar. Lanca për shqiptarët pretendon se propozimet e reja nuk janë gjë tjetër për pos plotësimit të vendeve të vakanteve dhe sipas tyre, paftësia e kryeministrit për ndryshuar kabinetin qeveritar dëshmon nevojën për zgjedhje të parakoshme parlamentare. Sipas lëvizjes Besa, rikonstruimi dëshmon paftësinë e partnerëve të koalicionit për të ndryshuar kahjen e gabuar që ka marrë kjo qeveri. Me ndryshimet e fundit vet kryeministri Zaev do drejtojë Ministrinë e Financave, ndërsa ministri dritanishëm Tevdoski do të jetë këshilltari Zaevit. Ministri Bujqësisë do të jetë Trajan Timkovski, për ministër të pushtetit lokal është propozuar Goran Milevski, ministri Kulturës Hysni Ismaili, ministri Ekologjisë Naser Nuredini dhe ministër për sistem politik Sadullah Duraku.